Asku nuk i dëshëroj. Për nale po them për dytën herë. Të vihet drejtësia në vend. Dhe ne të gjithë këtu duam drejtësi. Duam drejtësi apo jo? Përse kemi ardhe këtu? A erdhe për Martinin, a erdhe për drejtësi, a erdhe për fëmijët tanë? Kemi kërkuar dorëheqjen e ministres së arsimit. Por e tha Ervin Goci shumë mirë, ato i çojnë, i heqin e bëjnë si duan. Nuk ka shumë rëndësi pra kjo pjesë. Por ajo që ne kërkojmë gjithë këtu është që të shtohet buxheti për arsimin në nivelin 5% të GDP-s, sepse në momentin që do ketë më shumë arsim, do ketë më shumë cilësi, do ketë më shumë siguri. Se neve me vërtet këtu po kërkojmë siguri, gjëra minimale, po ama ne kërkojmë edhe cilësi në arsim. Ne kërkojmë që në të gjitha shkollat e vendit të krijohet shërbim psikosocial, jo të jetë ai raporti 1/500 apo 1/700 zonës. Ne kërkojmë që raporti të ulet jetë drejt ashtu si e kanë dhe vendet e Bashkimit Evropian, jetë 1/200. Të paktën që ta ketë jo çdo muaj, jo një herë në 3 muaj. Të paktën që vëmendja e shërbimit psikosocial të jetë te fëmijët. Të njohin prindrit, të njohin njëri tjetrin. Okej. Okay. Do ta parashtrojmë dhe atë kërkesën. Por një kërkesë tjetër që ne duam, që unë kam vite që e ndjej si nevojë dhe të nevojshme. Mirë, kemi përcjellë sërish se në fakt si mund të ndodhë ndryshe nga protesta e qytetarëve përpara Ministrisë së Arsimit, pikërisht një javë pas përleshjes me thika pranë shkollës Fanoli, ku humbi jetën Martin Cani, u plagos një tjetër shok i tij, e mbeti i plagosur në fakt dhe po merr ndihmë në spital ende, edhe 14 vjeçari i cili akuzohet nga prokuroria si autori i kësaj ngjarje mjaft të rëndë. Me mua në studio është avokati Edmond Petra, i është bashkuar në këtë moment edhe avokati Kujtim Ibra. Mirëseerdhët. Ne si të kemi në studio. Faleminderit. Edhe për shkak të rolit tuaj të mëparshëm si drejtues policie, dua t'ju bëj një pyetje në lidhje me ecurinë e hetimeve. Gjatë këtyre ditëve të fundit, ka pasur në deklaratë nga babai i djalit të plagosur, po ashtu edhe ky i fundit ka konfirmuar nga spitali se nuk ka pasur vetëm një autor. Pra, këtë e përcakton gjykata nëse ka fajsi apo jo edhe për të akuzuarin aktual, por ka pasur dhe të tjerë të përfshirë dhe fajsojnë apo akuzojnë policinë se po tenton të manipuloj hetimet edhe atë çka ka ndodhur një javë më parë. Si mendoni? Dafina Rasti, 14 vjeçari të shkolla Fanoli, nuk është hetuar akoma totalisht në mënyrën se si duhet, për arsye sepse kemi përfshirë persona të tjerë dhe persona edhe mallor. Pra, nga hetimet të mëvonshme do dalin që ka dhe persona të rritur, pra mbi moshën 18 vjeçare që janë përfshirë në nxitjen ose konfliktin ose pjesëmarrjen drejt për drejtë të konfliktit të shkolla Fanoli. Organet e policisë ose të prokurorisë, unë besoj organet e policisë po hetojnë tashmë, sepse prokuroria ndjek vetë hetimet në pjesën e urdhëruese që jep oficerat policisë gjyqësore pranë komisariatit për katës, besoj që po fshehin diçka dhe po fshehin edhe një person të tjetër që ka marrë pjesë në këtë ngjarje të rëndë. Dhe pa kujdesi, neglizhencë, jo, nuk është neglizhencë. Nuk është fare neglizhencë, po bëhet një luftë për fshehur djalin e një personi që e ka pak pushtet. Pra, punon diku në një institucion dhe si duket fshehja po mundohet është oficer i policisë gjyqësore, s'ka rëndësi për më tepër, sepse duhet të ruajmë edhe çika të pjesën e privatësisë familjare, sepse edhe fëmia i tij është i mitur. Por unë kam dyshimet e mia dhe me sa kam dhëna është edhe një person i rritur që është përfshirë në ngjarjen në ditën e premte përpara se të ndodhte ngjarja. Po si mund të ndodhë kjo kur besoi duhet ketë një sër kamerash që kanë regjistruar edhe atë çka ka ndodhur atë ditë? Martin Cani, ndjeri,
është goditur nga një person i rritur, i cili i ka lënë edhe shenja në buzë për shkak goditjes. Dhe kjo është thënë shoku i tij i cili është shtruar në spital, ditën babai i tij që është shtruar në spital, ditën që i ka marrë dhe ka çuar në stërvitje pranë ekipit që ku ata bënin stërvitje, Martin Cani ka qenë me shenja dhunët në fytyrë. Pra, gjithçka ka qenë një përgatitje e përgatitur, po themi, dhe ky ushtrim dhune është bërë dhe me ndiqjen e personave të rritur. Hetimet duhet shtrihen në mënyrë të saktë. Sa kohë ka dyshime në këtë fazë? Duhet angazhohet AMP-ja për efektivët që më së pari kanë qyrur vendin edhe kanë mbajtur proces verbalet e para? AMP-ja po e po, por i rasti është që fëmijët e mitur janë pyetur edhe pa praninë e psikologës. Pra është ushtruar trysni ndaj shokut të Martin Canit, është pyetur pa praninë e psikologut, ushtruar trysni nga oficerat e policisë gjyqësore të cilët e kanë marrë në pyetje. Pra jemi para një fakti i cili do një hetim të hollësishëm. Dhe në ky rast nuk mund të anashkalohet nga strukturat e policisë shtetit ose prokurorisë, sikur ka ndodhur një rast incident. Nuk është thjesht një incident, është një diçka e paramenduar, është një diçka që ka është vrarë një fëmijë 14 vjeç dhe ka krijuar një lloj, po themi të qytetarë shqiptar, një lloj dhimbje shumë thellë për shkak sepse ai fëmijë mund të ishte fëmijë i fëmijës së cilit nga ne. Dhe kjo është e papranueshme që policia e shtetit në këtë rast të manipuloj prova. Do jetë skandali më i madh që mund të ndodhin në historinë e shtetit shqiptar, që manipulohet prova në vrasjen e një fëmije 14 vjeç. Dhe unë për këtë i bëj thirrje policisë së shtetit, organit prokurorisë që të hetohet në mënyrë të hapanshme dhe të barabartë për gjithë. Pavarësisht fajeve që kanë secili, ajo do të përcaktoj gjykata, prokuroria dhe gjykata fajsin. Pra, në këtë moment ne kërkojmë hetim të paanshëm dhe të zbulohet e vërteta siç ka ndodhur. Mirë, ne do të shkojmë në një hapësirë të shkurtër publicitare, do të kthehemi pas pak edhe me të tjera zhvillime, do të ndalemi edhe tek mega operacioni SPAK, 21 persona për urdhër arresti, 10 prej tyre të arrestuar, 2 në detyrim paraqitje, ish gjyqtar, ish kryetar gjykatash, persona të tjerë me pushtet, madje edhe nga radhët e medias. Publicitet, kthehemi pas pak.